Flasim tani për promovimin e produkteve tona vendore. Sa janë promovuar produktet made in Kosova në këtë dekadë të pavarësisë së Kosovës? Sa besojnë qytetarët në produktet tona? Sa jemi ne inovativ? Këto dhe të tjera do t'i flasim bashkë me Astrid Panxha, drejtor ekzekutiv i klubit të prodhuesve të Kosovës. Mirëseerdhe zotri Panxha. Mirëseerdhe, faleminderit për ftesën. Atëherë si është Kosovën pas 10 vitesh pavarësi? Kosovën pas 10 viteve pavarësi në shohim ma mirë se që ka qenë, po jo aty ku duhet të jetë. Dhe të të ka hapsinë shumë për përmirësime, e përmirësimet më të theksume mund të bëhe në sektorin ekonomisë. Dhe të të sepse për momentin nuk jemi duke krijuar vendet të mjaftushme të punës për të rinë tanë, që të bëjmë Kosovën më atraktive për ata të qëndrojnë këto. E mënyra ma e mirë për të kriju vendet të punës është në që se prodhojmë ma shumë, e për me prodhu ma shumë, duhet të konsumojmë edhe ma shumë prodhime vendore. E, po mirë, nuk po konsumojmë mjaftu shumë prodhime vendore? Kosovë konsumojmë prodhime vendore, po jo sa duhet. Jo sa duhet, ka hapsin për përmisim. Ne nëse se analizojmë edhe bilancin tregtar, shohim që shumë produkte të cilat mund të prodhojmë Kosovë dhe i importojmë. Kështu që në Kosovë konsumojmë prodhime vendore, çdo vit përritet konsumi prodhime vendore, po jo sa duhet. Kjo i bie që ne nuk kemi bërë mjaftueshëm për promovimin e produkteve tona, apo ku është problemi? Sepse the që kemi probleme të shumta, hapësira të shumta ku duhet plotësohen, një prej tyre është edhe promovimi i produkteve tona. A shiko, promovimi i prodhimeve vendore ka filluar shumë më herët, do të thotë. Kemi pas fushata të ndryshme që kanë qenë fushata e Aliancës Kosovare të Biznesit që ka pas të bëjë me konsumimin e prodhime vendore, kemi pas duajet të ndën fushatën, kemi pas fushatën e organizuar nga Ministria Bujqësis për nga toka jonë për sofrën tonë, dhe të vazhdimisht kemi pas fushata, po konsumi i prodhime vendore, dhe të vedisimi qytetarëve për konsumin e prodhime vendore, nuk është proces që ndodhë njëherë, është proces që duhet ndodhë vazhdimisht, dhe të gjdo vetë. Edhe për këtë arsye ne edhe kemi konceptu fushatën Made in Kosova, dhe të që të regohet që në Kosovë prodhohet kualitet. Po jo vetëm në prodhim, po të regohet që kualitet e arrijet me punë. Dhe të kur punon shumë edhe gjithmonë dhe të arrish kualitetin. Po Made in Kosova nuk ka të bëj vetëm me prodhimet vendore, ne kemi dashë të gjenerojmë lajmë pozitiv edhe se në Kosovë me punë mund është me arrit shumë. Qoftë në muzikë, qoftë në film, qoftë në mod, qoftë në produkte, fushat ndryshme, po para kusht për marit sukses në këto është puna. E për marit kualitetin do të duhet të puna shumë. Po, mirë, përmendëm jemi fakt e promovimi. Ka pas fushata ndryshme vedisuse për promovimin e prodhimeve tona vendore. Është bërë nga organizata ndryshme, ndoshta është bërë edhe nga shoqëria, sa është bërë njërë institucionale për ti promovuar produkte tona, prodhime tona? Po, ka pas edhe fushatat që jenë përkra, shumica këtyne jenë përkra dhe nga institucionet. Made in Kosova, për shambull, organizohet në viti dytë që organizohet, është bashkarisht të financimin mes klubit dhe partnerve. Në disa nga partner tanë jenë edhe organizatat dhe tëtë institucionet. Tuk e përshim Ministrinë e Tregtis, këtë vetë nga ka përkra dhe Ministria Financave, kështu që ka një mobilizim për përkraje. Mire po, konsumimi i prodhime vendore nuk është vetëm që duhet të gjenë konsumatorin që dhe da konsumon, po duhet ja mundësësht që atë produkt të ketë qasje në të. E problem i madhë në Kosovë është që kemi bërë edhe një analizë me Institutin Reinvest, është që për shambo të produktet ushqimore ose veshën batjet, problem i madhë është qasja supermarketeve ndaj prodhime vendore, sepse po ka vështirësi me depërtu në supermarkete, prodhues të vendorë përballen me shumë vështirësi, kushtet të ndryshme. Jo, nuk ka të bëjë. Ne kemi bërë një anketë që i kemi marrë dikun 1065 respondent që i kemi pyetur për a besojnë prodhime vendore dhe mbi 70% ka dalë rezultati që i besojnë në prodhime vendore. Nuk është që nuk besojnë. Ne duhet pranojmë që ka prodhime vendore që i kanë kualitet shumë të lartë, po ka dhe prodhime vendore që nuk e kanë kualitetin shumë të lartë. Është gjithkohë në botë, produkti prodhohet dhe shitet në bazë të qmimit që është i gatshëm konsumatori me pagu.
një lëngë që shitet për 50 cent nuk e ka cualitetin e një si një lëngë që shitet 1,70 €. Por një lëngë për 50 cent mund ta konsumon një pjesë më e gjatë e popullatës, duke marrë parasysh se nuk i kanë kushtet e jetesës shumë të mira, nërsa një lëngë për 1,70 € e konsumon një pjesë më e vogël e popullatës që mundet edhe me përballu këtë kosto. Do thotë e merr edhe në fakultet. Në universitet i ki studentë që janë me 10 që dhe studentë që janë me 6 që. Dhe të të krejtë në varet se qëfar prodhime dhe saj përkushtot ati prodhime. Me gjithë këtë bizneset si po arrin që të devërtojnë, sepse në rrasë se minimarketet apo do të dyqanet tona nuk i muarin ato produkte, ata po vazhdojnë faktikisht prodhojnë, po prodhojnë jashtë për jashtë Kosovës apo? Jo, supermarketet nuk është që nuk i muarin, po devërtimin supermarketet është relativisht i vështirë. Dhe tëtë janë disa kushte që është shumë shtirë shumica prodhuzve mi përbalu. Pse? Pse se janë kushte që i vëjnë ata të supermarketet, tëtë afati pagesës është 90 apo duhet të këta pjesën e parë që e sjellë në supermarket duhet të mbetet si depozit. Disa janë është një listë e kushteve që kompanit për shambull të importit shumë alet i përbalojnë se ne mëstarojmë, ne jemi në konkurencë me kompani që janë themelume të thëtë qumështori a para themelume në Zagreb në vitin 1912. Nërsa qumështori a jonë private e para themelume në vitin 2004, kështu që jemi në konkurencë me kompani që ka një tradit dhe reputacion shumët gjatë se ne. Kështu që ata dhe kushtet i kanë më letë me deportu në treg në Kosovë. Nërsa ne produktet e Kosovës po shiten në Kosovë, po duhet të lehtësohet çasja e këtyre produkteve në tregun e Kosovës. Po mirë, po jashtë Kosovës ka, do thotë, biznese të cilat prodhojnë vetëm për jashtë Kosovës, për kompani ndryshme jashtë vendit, apo kemi kompani të tilla në Kosovë, kemi dëgju për kompani të shumta? Ka, në që fse nuk nalemi të se shumitën e rasteve fokusi është kur diskutohet për prodhime vendore, diskutohet dhe për prodhime të ushqimore. Po, flasin përgjithësi. Dhe në thanë, ka kompani, për shembull, ka antarë të klubit të prodhuzis që janë, që 95% të produkteve i eksportojnë në bashkimin evropian. Kosova ka potencial jashtëzakonisht madhë me eksportu më shumë. Po, veç, sa e kam pas vështirë ata me i bind ato kompani që produkti made in Kosova ja vlen. Po, shiko, ne kemi edhe një problem tjetër që përballemi është reputacioni si vend. Dhe tëtë kur takome me investitor të huaj, perceptimi i parë i tyre është që Kosova është një vend i korruptum, Kosova ka probleme shumë. Do t'i majhë, jo, në apo jo? Po, i majhë. Kështu që made in Kosova ne gradualisht do të mundohme që të brendojme edhe vendin tonë që i vend i mirë me bërë biznis, me investu. Për këtë arsye na vjen edhe rastet suksesit. E rastet suksesit kemi shumë që mundemi me tregu që Kosova nuk është aq keq sa e portretizojnë disa media apo që është perceptimi. Në Kosovë mundesh me investu, në Kosovë mundesh me fitu, edhe në Kosovë mundesh me eksportu. Po vetëm duhet me ardhë dhe me taku partner të duhur edhe me pas qasjën e duhur dhe të tëtë. Se shpesh edhe mrena Kosovës ne kemi një kanjere shumë shumë me negativitet Kosova. Pse? Pse pëndodhë kjo? Po pëndodhë se, më starojmë, me mediat e kanë edhe rolin e vetë që shumë... Dhe pas për asysh ato apsira cilat i përmendë në fillim? Po shumë media gjithmonë fokusi është në lajmet këqija, dhe të gjenerojnë lajmet e këqija që dhojnë ajo është ajo thënja lajmi i mirë është lajmi i keqë. Kështë që nuk pjepën hapsirë sukseseve të ndryshme që pa arrija në Kosovë. Na me Made in Kosovë kemi dashë me tregu që në Kosovë mund është me arritë sukses. Mund është me arritë sukses pa pasë njofshëm, pa e korruptu askën, vetëm në qëfëse puna. Në qëfëse fokusosh me punu, edhe kemi përdorë dhe të tëtë figurat njoftëna të Kosovës që kam pasë talent, po kam punu mjaftë shumë për me arritë atë suksesin që ka. Edhe në prodhim, nuk është letë, është shumë vështirë, po në qëfëse vazhdimisht punan, në qëfëse vazhdimisht ki konfidencë që kime arritë suksesin edhe kime arritë suksesin. Nuk është rrugë e letë, kështu që nuk bën letë mu dërzu. Edhe me dëvërtu në trezjet e bashkimit evropian, produktet e Kosovës shumë për e ty në kanë dëvërtu në trezjet e bashkimit evropian. Ma fështirë është me dëvërtu në trezjet e rajonit se në bëjnë, për shambë. Të thotë, made in Kosova për njëhet?
jashtë akupive? Po, po njetë, po njetë, jo vetëm në produkte, po edhe në sport, edhe në muzikë, po edhe në pije, edhe në... Kena bënd dhjemi krenar. Po duhet dhjemi krenar, sepse mos harojmë që në qofë se shikojmë produktet, për shambull, produktet në shumica në vendeve, edhe të ne duhet të konsiderohen si pjesë e kulturës son, mënyrës jetesës son, dhe të thëtë, ne jemi një prej vendeve që para 3.000 viteve kemi prodhu verë. Dhe të të vera është pjesë e kulturës tonë, traditës që onë që ka shku gjenerat, mas gjenerate. Shtu që ato produkte duhet të shikojmë edhe të promovojnë si të tila. Pas taj kemi produktet e djathë, djathë i sharit, për shembol është një djathë që i ka specifikat veçanta dhe prodhohet nga i rajon. Shtu që ne duhet të mbrendojmë ato si pjesë të kulturës tonë. Që kjo është edhe qëllimi i Made in Kosovës. Kur jemi tek qytetarët, kanë fitu besimin e dur në produktet vendore, sepse jemi dëshmitarët asaj që shumë herë kemi po, do të thotë, në për media, qofë në për rrjetet sociale, ku njerëzit i postojnë prodhimet e ndryshme, në rast se kanë hasur, do të thotë, në ndonjë parregullsi. Jo pse kjo nuk mund ndodhë me produktet e tjera, por që ndoshta me qenë se janë vendit tonë dhe prodhimet tona bën me të mdhaja, ashtu si që përmendit ti. Më herët, kur thatë se duhet ndoshta edhe të shojmë Kosovën pak më ndryshe? Ka besim, është duke u rritë besimin e prodhimet vendore, duhet të kemi një gjithë qartë. Prodhimet vendore, para se dalin në tregë, shumë kontrolohen se prodhimet e importuara. Në fundit, ne që se dëshirojmë me shiku se ku po prodhohet kjo ujë, apo kjo qëmë, kena mundësi me shku me pa. Mundemi me hypë makines edhe me shku me pa fabriken. Edhe shumica fabrikave në Kosovë janë fjallë a fundit të teknologjisë. Po që se dëshirojmë një produkt të importum me shiku se në qëfar kusht e prodhohet, nuk e kemi këtë mundësi. Pra ndaj, në them që duhet më shumë të i besojmë prodhime vendore, se i kemi ofër. Në thëmi se janë edhe më të sigurta, apo jo? Më të sigurta, më të sigurta, sepse kontrolohen më shumë. Kontrolohen nga inspektoriatet tona, shumë më shumë se një produkt që vjen nga importit që kontrolohet vetëm në kufi, pas e kalon doganën, ajo është i lirë me ushit. Po, përmendë pak më herët fushatën Made in Kosova, ka qenë sukses shumë ashtu si që keni paramenduar që nga fillimi? Ka ndryshua dhe perceptimi për produktet, për prodhime tona? Po, shiko, viti dytë është që pe organizojmë fushatën Made in Kosova dhe shpreja Made in Kosova nuk është përdorë më shumë më herët. Dhe të që dy vite ka fillu edhe lojmet të gjenerohen produktet Made in Kosova, në emisionet të diskutohet për produktet Made in Kosova, që një pjesë të qëllimit e kemi arrit duke i sensibilizu opinionin për konceptin Made in Kosova. Dhe të koncepti Made in Kosova, ne dëshirojmë të kryojmë një koncept që qytetarët besojnë në të. Si për shambull në Gjermani, kure merë një produkt Made in Germany në shumicën e rastëve, nuk e shikon që farë brendi është, po besojmë se është prodhimi Gjermanisë që ka dhe kualitetin e vetë. Made in Italy, për shambull, është sinonim i stilit, dizajnit, Made in France, e kanë ata, do të të shien, do të të verrat e gjathi maj mirë është francez, do të të edhe ne duhet të brendojmë produktet tona që Made in Kosova është sinonim i kualitetit. Edhe këta nuk mundet më arritë më rëna dy viteve. Ne kemi konceptu paka shumë fushatën duke u bazu në venet të ndryshme që kanë fillu këtë fushat. Made in Singapore, për shembol, fushatën e pare ka fillu në vitin 1956. Dhe ndërin në vitin 2016 i kanë pas 25 fushata vjetore që i kanë organizu. Në fillim kur kanë fillu në 56, kur kanë fillu, gjithë qytetarët kanë qeshë në Singapore se kanë thanë kush i blenë produktet vendore, se nuk kanë kualitet. Nësë asët e dim që Singapur është një prej vendeve që eksportan mësë shumë ti, edhe produktet e tyne kanë bezushmëri, jo vetëm mbranda në vendit, po edhe në shumë vendet votës. Kështu që ne përshpresojmë që pas 10 viteve të arshme, ti shojmë ndryshe, Made in Kosova do tjetë një sinonim i kualitetit që jo vetëm qytetarët e blejnë të tilë, po edhe eksportojmë në shumë vendet e votës. Po onë e prapë thëmë, qytetarët besojnë në produkte. Për shambull, shikoj dizajn i veshjeve. Një personalisht besoni? Po. Po, nuk moj me promovu diçka në qëfëse nuk besojnë në kualitetin e saj. Sepse në qëfëse promovan diçka, kime pas përfitime a fatë shkurte. Pa fatë gjatë ditë mon kumpë. Kështu që me kryu një imazh,
sa dhe emni imazh është, është investimi i madh dhe dush me besunte. Sepse ajo është shpreha, imazhi vjen si breshka dhe x-i Ferrari. Kështu që ne jemi si një breshk që gradualisht po mundohemi me kriju një imazh për produktet e Kosovës. Edhe ne ashtu po mundohemi ta mbajmë emisionin. Që se kemi emrin e imazhit. Kështu të keni imazhin, emrin e mirë i keni, do të thotë edhe storet e mira, kështu që edhe na jemi duke u mundu me bërë punën që të promovojmë vlerat mirëfillta Made in Kosova, qofshin film, qofshin produkte, po qofshin me marrë për shembull sektorin e veshmbathjes. E dim që na për shembull në krahasim me vendet e rajonit në Kosovë shumë a shumë vishëm për shembull fustanat e dizajnatorëve të Kosovës. Kosovës vendos, po. Të besohet në produktin e Kosovës, në Made in Kosova. Nuk është rasti i njëjtë në Shqipëri, Maqedoni apo në Serbi. Kështu që nëse fillojmë të besojmë më shumë në produktet ushqimore, në produktet tjera, atëherë shumë më shumë do të krijojmë vende të punës edhe do të zhvillohemi shumë më shumë. Po, zotri Panca, sa jemi inovativ ne, meqense në klub janë biznese të shumta, sigurisht keni kompani ndryshme, biznese ndryshme, ide të ndryshme. Jemi inovativ, krijojmë gjëra që ndoshta nuk janë bërë më herët, apo janë të reja për tregun qoftë vendor, qoftë edhe jashtë Kosovës? Në këtë aspekt, Kosova është duke ngel pak mrapa me vendet e bashkimit evropian. Në pse? Se inovacionin ngusht ndërlidhet me sistemin edukativ. Dhe të sa ma shumë kemi shkolla dhe të ku nxjerrin student të kualifikuar dhe të mirë dhe inovacionit dhe tjetë edhe më arritshëm. Sepse për të zbulu diçka, dhe të për qenë inovativ, duhet të kesh edhe ekspertize në qëtë lëmi. Kështu të për shambull në marim shtetet si Suedia, që ka një sistem edukativ shumë të avancuar, ata dhe inovacionin e kanë shumë të avancuar. Këtë aspekt, ne jemi inovativ, mund të themë shumë me kriju ndërmarje, me investu se e shohim një sistem që ka funksionuar në Gjermani ose dikon edhe të njëjtë na aplikojmë në Kosovë. Jo, diçka inovative. Po inovative ka, po jo sa duhet. Nëse shikojmë do të thotë markat industriale sa janë të regjistruara nga Kosova, që është një indikator i inovacionit, atëherë kemi shumë pak. Do të thotë ne tash kemi fillu të investojmë në inovacion, sidomos në sektorin e teknologjisë informative. Të fushë jemi mirë, si duket. Mirë jemi, po neve duhet të fokusohme edhe më shumë inovacionin në sektorin e prodhimit. Dhe të kemi produkte inovative, jo vetëm software, po edhe produktet prekshme. Kemi pas rastin kur është ndërtu printeri 3D, që është një gjë shumë e mirë për Kosovën, po neve na vjen shumë ma shumë gjenerojmë produkte të reja përmes inovacionit në mënyrë që të jemi konkurent me vendet e bëjës. Po shpresat na mbesin tek gjeneratat e reja, sigurisht. Po gjeneratat e reja, neve na nevojitën të rritë më sfokusohen të studiojnë vetëm ekonominë dhe juridikën. Ka shumë fusha tjera ku besëm që shumë alet mund është me gjithë punë në Kosovë, po edhe janë ma atraktive, për shembull inxhinier tjesh, ka shumë hapsir me gjithë vend punës në Kosovë, që se je inxhinier i makinerisë. Po edhe shumë alet mund, po. Shumë alet mund me qenë inovativ në që se je një inxhinier, se sa një ekonomist. Po. Mirë, me qenë se jemi krejt në fund, zotri Panca, cili do t'ishte urimi juaj për 10 vjetorin e pavarësisë? Urimi jonë për 10 vjetorin e pavarësisë duhet të bazohet në edhe konceptin e fushatës Made in Kosova. Ne duhet të punojmë më shumë, në fakt duhet të punojmë shumë më shumë. Bashkarisht gjithë. Bashkarisht, normal, edhe si individ, po edhe si në formë ekipore, që 10 vitet e ardhshëm Kosova të jetë një prej shteteve më të zhvilluara në rajon. Nështë ma pak fjallë, ma shumë punë, është një porosi që duhet edhe ta përcjellim të gjeneratat e reja, edhe sepse puna hapë shumë dyrsh. Me mesazhin tënd po e përmbyllim do të thotë emisionin, më shumë punë, më pak fjalë. Unë falenderoj shumë që gjithë kohë ti je pjesë e imazhit për të folë për promovimin dhe do të thotë produkteve tona vendore gjatë kësaj dekade të pavarësisë Kosovës. Faleminderit dhe ju uroj shumë sukses në punën tuaj. Faleminderit edhe juve për ftesën, edhe juve ju uroj urime festën gjithashtu. Gjithashtu faleminderit. Faleminderit shumë.
Do të vazhdojmë tutje me një kronik tjetër në vazhdën e aktiviteteve kushtuar për vjetorit të 10 të pavarësisë së Kosovës. Ditë më parë në galerinë e Ministrisë së Kulturës, Rinisë dhe Sportit u hap ekspozita me fotografi të shtypura në pëlhur e artistes Eliza Hoxha. Fotografitë e saj paraqesin rrugtimin prej viteve të 90-ta deri në pavarësinë e Kosovës. Ekspozita u hap në patronazhin e presidentit të Kosovës, Hashim Thaçi.